Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Është ai Allahu i cili ju nxori ju prej barqeve të nënave. Pse? Është Allahu xhallahu ala i cili ju dha juve shikimin. Pse? Është Allahu xhallahu ala i cili va dha juve ndigjimin. Pse? Është Allahu xhallahu ala i cili va dha mendjen edhe zemrat. Pse? Tha Allahu xhallahu ala në fundin e atij ajeti që ju të bëheni mirënjohës. Pra Allahu xhallahu ala nuk na nxori prej barqeve të nënave vetëm që ne të jemi mirënjohës dhe falënderues ndaj tij. Allahu xhallahu ala dha shikimin, ndigjimin edhe zemrat vetëm e vetëm që ne të themi elhamdulillah o Allah. Andaj o robër të Allahut, a na ka shku në mendje ndonjëherë që për 9 muaj me radhë Zoti i Madh xhelle xhelalu kujdes në barqet e nënave, dhe a kimi thënë ndonjëherë elhamdulillah o Allah që u kujdese për mua kur isha në barkun e nënës dhe unë atëherë nuk dija që të them elhamdulillah. O ju robër të Allahut, Allahu xhallahu ala ka ngrit qiellin për fjalën elhamdulillah. Allahu xhallahu ala e ka vendos tokën për t'i thënë elhamdulillah. Allahu xhallahu ala e ka vendos diellin edhe hënën që ata të dyja t'i thonë Allahut elhamdulillah, dhe ata realisht janë duke i thënë Allahu xhallahu ala elhamdulillah. Thot Allahu xhallahu ala në Kur'an: Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Nuk ka asnjë krijes në qiell dhe asnjë krijes në tokë vetëm se e madhëron Allahun xhelle xhelalu me fjalën elhamdulillah. Wallahi po ta kishim pyetur diellin se çka thot ai do thot elhamdulillah, por edhe hëna thot elhamdulillah. O ju robër të Allahut, po të kishte pas dhe një fjalë më të madhe dhe më të bukur se fjala elhamdulillah, do ta kishte përzgjedh Allahu xhelle xhelalu që me të ta hapte dhe ta fillonte libin e tij. Hape në libin e bukur të Zotit xhallahu ala. Fjalën e parë që do ta gjeni në të: Elhamdulillahi Rabbil alamin. Falënderimet, lavdatat i takojnë Allahu të madh, Zotit të botrave xhallahu ala.